I dërguari i posaçëm i Bashkimit Evropian për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë Miroslav Lajça ka deklaruar se pas datës 9 shkurt të vitit 2025 presin procesin e dialogut të ketë përparim të madh. Lajça, duke folur në forumin 2VS në Vut të Malit të Zi, ka paralajmëruar se për progres në dialog, bazitëve në Kosovë janë duke përgatitur terren të ri. Në Kosovë po vijnë zgjedhjet dhe nga provoja politike e di se rrallë mund të priten ndryshime të mëdha para zgjedhjeve. Ne po përgatisim terrenin për përparim të shpejtë më njëherë pas zgjedhjeve, deklaroi Lajça. Megjithëse përparimi në raportet ndërmjet Kosovës dhe Serbisë është i nevojshëm, ai tha se edhe pas marrëveshjes që u arrit në fillim të vitit të kaluar, 18 muaj më vonë nuk ka asnjë përparim të dukshëm në zbatimin e saj. Ne shohim se qeveria e Kosovës për të arritur sundimin e ligjit në veri të Kosovës të gjitha mbështesin sundimin e ligjit, por për fat të keq, është bërë në atë mënyrë që nxit kundërshtime nga bashkia ndërkombëtare dhe zhgënjim nga komuniteti vendas. Prandaj dhe kemi shumë tensione. Lajça drejtoi edhe disa pyetje në drejtim të qeverisë pas veprimeve të njashme në veri. Unë shtroj pyetjen, cila është alternativa? Por këtë konfrontim tension, kujt i sjell dobi, sigurisht jo qytetarëve dhe as Kosovës, Serbisë rajonit. Pra ne dim se çfarë duhet bërë. Tani pyetja është pse të mos e bëjmë këtë? Tha Amote Lajça. Këshilli i Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara do të debatojë për Kosovën më 30 tetor. Lajmi është bërë ditur nga përfaqësuesja për hershmer Zvicrës në OKB. Pascale Barceli do të ketë gjithashtu pjesëmarrje të niveleve të larta në konferencën e 30 tetorit mbi misionin e administratës së përkohshme të Kombeve të Bashkuara në Kosovë, ka deklaruar ajo. Seanca e fundit në cilën është diskutuar raporti 6 mujor i OKB-s ishte mbajtur më 22 prill, në cilën Kosova ishte përfaqësuar nga presidenti Avjosa Osmani. Luta në Ukrainë po vazhdon të jetë ende aktive, më shumë sulme nga Rusia. Kjo luftë me shumë tensione ka arritur të prek situatën e sigurisë dhe në Ballkan. Më shqetësuese është jeta fërsia mes Rusisë dhe Serbisë dhe planet e tyre për destabilizim. E së fundmi ishte kryeministri Kurti që bëri një paralajmërim të rëndësishëm. Kurti tha të njëjtën se rajoni i Ballkanit ka gëzuar shkallën më të lartë të paqes, lirisë dhe demokracisë gjatë 25 viteve të fundit, por kjo mund të ndryshojë nëse Rusia nga dhënia në Ukrainë dhe inkurosion edhe kësaj zgjerimin serb. Kryeministri Kurti tha se është e rëndësishme që Perëndimi të qëndrojë bashkuar në mbështetjet e Ukrainës, ndërsa ajo mbrohet nga agresioni rus. Në intervistë me agjencinë e lajmeve Associated Press, kryeministri Kurti argumentoi se një Rusi me fort do të trimëronte Serbinë dhe jo vetëm Kosova, por edhe Bosnia, Mali, Zi, dhe ndoshta Maqedonia e Veriut do rrezikoheshin nga ato që ai përshkroi si ambicie ekspansioniste serbe. Kujtojmë që marrëdhënia ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, me të intencionuara dhe bisedimet 13 vjeçare të normalizimit lehtësuar nga Bashkimi Evropian, nuk kanë shënuar ndonjë përparim. Veçanërisht pas një shkëmbimi zjarri në shtator të vitit kaluar midis serbëve të maskuar të armatosur dhe policisë së Kosovës, që lan pas vetes 4 të vrarë. Lufta në Ukrainë, konfliktet në lindjen e mesme dhe ngjarjet e tjera në mbar botën, sipas analistëve, kanë bërë që Kosova të mos jetë më në qendër të interesit në qarqet gjeopolitike. Kjo situatë është frytzuar nga politika lokale për mbledhjen e votave dhe shfrytëzimin e brendshëm politik. Intervista e fundit e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, në të cilën ndër të tjera vlersoi se fitoria e Rusisë në Ukrainë do të inkurajonte Serbinë, është vetëm një nga shumë deklaratat në të cilat ai flet për gjeopolitikën dhe trendet botërore, duke i lidhur ato me të rajonit, shtetet e Tugaxhinit. Duke marrë parasysh krizat e shumta të luftës në mbar botën, komuniteti ndërkombëtar i kushton shumë pak vëmendje Kosovës, dhe gazetari dhe analisti Ben Andoni beson se kryeministri i Kosovës e ka kuptuar këtë fakt. Të gjitha këto, Kurti i përdor mirë për diskursin e tij të brendshëm dhe veçanërisht për politikën elektorale që i duhet para 9 shkurtit, tha Andoni. Sipas i aktualisht faktori ndërkombëtar, është i interesuar për ruajtjen e status quo në marrëdhënien ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Një qëndrim të ngjashëm ka dhe ish diplomati Lerim Canaj. Ne jemi një vend i vogël. Kurti është më i pranishëm në mediat ndërkombëtare sesa në mediat vendase. Deklaratat e tij për probleme ndërkombëtare vlerësohen si një strategji për të shmangur diskutimet për qeverisjen e tij të brendshme, tha Canaj. Kreu i qeverisë kaloi natën e së njëjtës në Qesutë dhe u largua nga spitali mëngjesin e së premtes. Kryeministri Edi Rama i nënshtrua një ndërhyrje kirurgjikale laparoskopike në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Në sqarimin e zyrës së shtypit të kryeministrisë, thuhet se ekipi mjekësor në drejtimin e profesor doktor Arben Gjata krijoi ndërhyrje kirurgjikale të hernjes ingunjale. Ndërhyrja zgjati rreth 2 orë. Një pronësim për media mjeku shpreh se gjendja e kryeministrit është stabil, por sonte do të duhet të kalojë natën në ambientin e spitalit Nën Tereza. Rama është zgjuar nga anestezia dhe është në gjendje stabil. Operacioni i Ramës zgjati rreth 2 orë, ndërsa kryeministri do të qëndrojë sot në ambientet spitalore. Operacioni ishte planifikuar disa ditë më parë, u shpreh kirurgu Arben Gjata. Kryeministri Rama kaloi natën në mjedisin spitalor të Qesutë. Ekipi mjekësor në ndrejtimin e profesor doktor Arben Gjata krijoi ndërhyrjen kirurgjikale të hernjes. Zoti Rama e kishte paralajmëruar më herët se do të kryente ndërhyrje
ku mori pjesë në hapjen e spitalit ditor brenda QSU-s. Unë mund të flasë si pacient dhe mund të vi prap në një tjetër ndërhyrje, kam një hernje, ingunjale që i ka mësuar dhe emrin, së kësaj, diskalës nuk kërkoj mjek sepse punoj me forcët e mia, me streç dhe vetë përmbajtje, para ushqimit që të mos rëndoj kolonën e lodhur nga basketbolli. Ingunjales nuk i bëj dot derman dhe më shumë kënaqësi do të vi, deklaroja Soko e Rama. Goran Tomasevic, i cili ishte ndër gazetarët e parë që dokumentoi skenën e frikshme pas vrasjeve masive në burgun e Dobravës të Kosovës të vitit 99, ta përpjen shtembullimi i luftës e shkaktoi një dëm të madh emocional. Për sa kohë mund të eci dhe mund ta mbajë në dorë aparatin tim, do vazhdoj ta bëj, deklaroi fotografi serb Goran Tomasevic, i cili mbuloi pasojat e vrasjeve në burgun më të madh të Kosovës në vitin 99 dhe eksodin e shqiptarëve të Kosovës. Me trena për në Maqedonisht bombardimit të Jugoslavis nga hana e NATO-s, në intervjis në Reporting House të Birë në kryshtetin e Kosovës Prishtin, Tomasevic, i cili gjithashtu ka mbuluar luftrat dhe konfliktet në lindjen e mesme, dhe frikë është marrës i disa çmimeve, duke përfshirë një çmim Pulitzer, tha se ngjarjet e Kosovës e kishin prekur më shumë, sepse populli serb ishte një pjesë e madhe e saj që po ndodh. Luta në Ukrainë po vazhdon të jetë ende aktive, më shumë sulme nga Rusia. Kjo luftë me shumë tensione ka arritur të prek situatën e sigurisë dhe në Ballkan. Më shqetësuese shihet afërsia mes Rusisë dhe Serbisë dhe planet e tyre për destabilizim. E së fundmi ishte kryeministri Kurti që bëri një paralajmërim të rëndësishëm. Kurti tha të njëjtën se rajoni i Ballkanit ka gëzuar shkallën më të lartë të paqes, lirisë dhe demokracisë gjatë 25 viteve të fundit, por kjo mund të ndryshojë nëse Rusia nga dhënia në Ukrainë dhe inkurioson edhe kësaj zgjerimin serb. Kryeministri Kurti tha se është e rëndësishme që Perëndimi të qëndrojë bashkuar në mbështetje të Ukrainës, ndërsa ajo mbrohet nga agresioni rus. Në intervistë me agjencinë e lajmeve Associated Press, kryeministri Kurti argumentoi se një Rusi më e fortë do të trimëronte Serbinë dhe jo vetëm Kosova, por edhe Bosnia, Mali, Zi, dhe ndoshta Maqedonia e Veriut do rrezikoheshin nga ato që ai përshkroi si ambicie ekspansioniste serbe. Kujtojmë që marrëdhënia ndërmjet Kosovës dhe Serbisë mbetën tensionuara dhe bisedimet 13 vjeçare të normalizimit lehtësuar nga Bashkimi Evropian nuk kanë shënuar ndonjë përparim, veçanërisht pas një shkëmbimi zjarri në shtator të vitit kaluar midis serbëve të maskuar të armatosur dhe policisë së Kosovës që lan pas vetes 4 të vrarë.